Korça e qytetarisë, e trashëgimisë kulturore, e muzikës, e artit, Korça e punës, e turizmit, e bujtinave fantastike që hapin dyert ditës, e fshatit që nuk ka lënë pëllëm tokë e pa punuar, që prodhon, që eksporton, Korça e të rinjve të përfshirë në valën e re të teknologjisë. Nuk ka më mirë se sa nga Korça, t'ju uroj një ditë sa më të mbarë.